Mjekësia ligjore në Tiranë ende nuk kanë nxjerrë një raport zyrtar lidhur me vdekjen e 4 turistëve rusë në një prej hoteleve në zonën e Qerretit. Mediat ruse raportojnë se dy nga viktimat në nebi janë gjetur në shezlonge, por jo me veshje saune, ndërsa dy meshkujt, babai i vajzës dhe i fejuari i saj, u gjetën pranë pishinës. I gjithë procesi i tij është ndjekur hapazapi jo vetëm nga drejtuesi i policisë dhe prokurorisë së Tiranës, por edhe nga zyra konsullare e ambasadës ruse në Tiranë. Nga raportimet, 4 turistët rus kanë hyrë rreth një javë më parë në territorin shqiptar nga Maqedonia e Veriut, ndërsa autoritetet shqiptare përveç identiteteve të viktimave nuk kanë asnjë dhënë tjetër lidhur me to. Vdekja kanë gjallur dyshime se shtypi rus shkruan se 58 vjeçaria vuante nga kanceri dhe për këtë arsye nuk është futur në saunë. Të afërmit e tyre kanë deklaruar se asnjëri prej tyre nuk pinte alkool apo drogë dhe shkaku i vërtetë i vdekjes pritet të përcaktohet pas analizave të autopsisë. Gjithashtu po analizohet edhe ushqimi që ata kanë konsumuar.